Për herë të parë që pas zgjedhjes së kryebashkiakëve të rinj më 14 maj, kryeministri Edi Rama mblodhi në Shkodër të parët e bashkive dhe kabinetin qeveritar për të kaluar në sit financat e pushtetit vendor. Ftesa i shkoi edhe kryebashkiakëve të dalë nga opozita, të cilët treguan se kur vjen punat e financat, politika kalon në plan të dytë. Nuk kemi ndasi politike përse kur vjen puna për interesat e qytetarëve. Detajet e mbledhjes disa orë që kreu qeverisi dha vetë para mediave, nga ku tha se plagët e mëdha të pushtetit vendor u adresuan në këtë takim. Kemi domosdoshmërinë e rivlerësimit të nivelit pagave të bashkive. Do të bëjmë një rritje të pagave. Kras reformës së pagave në pushtetin vendor që duket e afërt, Rama foli edhe për nevojën e një reforme që do sillte ulje të numrit të bashkive. Reforma do një tjetër fazë, por me më pak bashki, jo me më shumë, po kjo kërkon konsensus me një pjesë të pakicës. Prezenca e kryebashkiakëve të djathtë nuk kaloi pa komentin e Ramës. Mua ata më duken të djathtë fare, më duken thjesht të zgjedhur që bëjmë punë e tyre dhe që nuk e vënë karrocën para kalit, po vënë kalin para karrocës dhe janë rregull dhe përsa kohë do bëjnë këtë gjë, do bëjnë gjën e duhur për komunitetin e tyre dhe pastaj bindjet janë punët e tyre, edhe pse ne do bëjmë çmos që t'i afrojmë dhe bindjet nuk diskutohet. Para mediave nga kryeqendra e Veriut, Rama komentoi edhe zhvillimet e zhurmshme në Tiranën politike për negociata që synojnë kthimin në normalitet të jetës parlamentare. Rama refuzoi t'i quante bisedime, pasi sipas tij shumica nuk i ka refuzuar kur komisionet hetimore. Kjo nuk është çështje marrveshje, as negociatash. Kanë të drejtë të ngrenë një komision hetimor, por komisioni hetimor duhet të jetë brenda kornizës. Për sa i përket komisionit të reformës zgjedhore, është një praktikë e cila ka dalë nga konteksti i kohës në cilin jetojmë dhe me mbarimin e afatit do t'ja lëmë në tryez kuvendit. Pastaj nëse do të ketë vota, do ketë vota. Nëse s'do ketë vota, do të bëjmë zgjedhje me ligjin ekzistues. Edhe pse i marr avion të mbetet çështje nxehtë, Rama e sheh qeverinë shumë larg. Tingëllon paksa paksa cingërisë që dëgjojmë zëra në gjuhë huaj që komentojnë vendimet e gjykatave të Republikës Shqipërisë. Të dielën Rama do të jetë sërish në Shkodër, ku do të vijojë agjendën partiake me fushatën e antarësimeve të reja në Partinë Socialiste.